Sipas Partisë Demokratike, masakra mjedisore me prerjen e pyjeve në Librazhë, Dibër dhe Tiranë po zhvillohet me leje shtetërore nga kryeministri Edi Rama dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla. Sipas Elis Blu, grupet të cilat shkatërrojnë pyjet për arsye fitimi janë të paprekshëm nga ligji, ndërsa fshatarët përfundojnë në burg për druzjarri. Partia Demokratike denoncon prerjen e pyjeve në Librazhë, Kolonjë, Dibër dhe Tiranë për arsye fitimi duke korruptuar kupolën politike të Partisë Socialiste. Pavarësisht se ka një moratorium 10 vjeçar që ndalon prerjen e pyjeve sipas Partisë Demokratike, në vend po kryhet masakër mjedisore. Sipas Elis Blu, fajtor për këtë situatë me prerjen e pemëve është drejt për së drejti Edi Rama dhe Taulant Balla. Një inspektim një ditor në pyje dhe zonat e mbrojtura të Librazhdit tregoi se ligji për moratoriumin e prerjes pyjeve ekziston vetëm në letër. Përtej propagandës dhe fasadës që tregon Edi Rama, e vërteta tregon se pyjet po shfarosen për qëllime tregtare në Librazhë, Kolonjë, Dibër dhe deri në Tiranë, siç ishte rasti i dieshëm në Laknas. Moratoriumi 10 vjeçar e ndalon prerjen e pyjeve për qëllime fitimi që shkojnë përtej nevojës së banorëve të zonave të ndryshme për të ngrohur gjatë dimrit. Por kushdo që paguan rushfet, te ky pushtet mund të presë pyjet dhe të bëjë tregti lirshëm brenda zonave të mbrojtura në rezervatet e Librazhit, si në malin e policit, Dardh, Gjyr, në Shelegur, Gërmenjë e tjerë. Duke lejuar prerjen e pyjeve, me gjithë denoncimet thuajse të përditshme në rrjetet sociale dhe mediat online, Edi Rama dhe Taulant Balla po faktohen se janë pjesë e kësaj lakmie shkatërruese antiligjore. Me ligj banorët mund të marrin dru zjarri për nevoja personale, por pushteti korruptuar Edi Ramës burgos fshatarët që marrin dy mushka dru për të ngrohur dhe trajton si të paprekshëm banditët e pyjeve që japin rushfetin tek Edi dhe tualeti. Me ligj inspektorët e pyjeve dhe policia duhet veprojnë për të ndalur prerjen masive të pyjeve dhe për të quar para drejtësisë autorët e kësaj masakre. Në realitet, shkelja e moratoriumit është e përditshme. Faktet tregojnë se inspektorët profesionistë të pyjeve u pushuan nga puna dhe u zëvendësuan me vrasës trafikant droge dhe militantë të tjerë. 700 inxhinier pyjesh u pushuan nga puna prej qeverisë Rama. Për pasoj, tani rrezikohet të mbyllet dhe dega e pyjeve në universitet, pasi të rinjt nuk kanë motivim të studiojnë në një deg për të cilin pushtetit mafios të Edi Ramës nuk i duen profesionistë. Atit i mjaftojnë qunat problematikë që përdoren për blerje votash sa herë ka zgjedhje. Inspektimi një ditor në pyjet dhe zonat e Librazhdit tregon se situata është shumë e rëndë. Për të ndaluar shfarosjen e pyjeve, nevojitet zgjedhje urgjente që nuk mund ta japin as Edi Rama as Taulant Balla, bashkëpunëtorët kësaj masakre mjedisore. Për të ndaluar prerjen e pyjeve, kërkohet vullnet politik në zbatimin e vërtetë të ligjit. E vetmja shpresë për këtë është Partia Demokratike. Plani ynë është të përkrahim profesionistët, të nxisim të rinjt të studiojnë, të mbrojnë pyjet, të zbatojnë ligjin me vullnet të hekurt për të ndëshkuar këdo që shkatëron një prej pasurive më të vlefshme të Shqipërisë.